ndalohet grumbullimi në mas të madhe. Uh -huh. Pra, nuk ndalohet të themi kështu të pak të nderi më tani, ja? uh -huh. dalja individuale, por asë si grumbullimi në mas. Uh -huh. Pra, ne po një po i shojnë parë që të gërmia dje ishte teme diskutimit, të po, dhe po, shumë e diskutimit, Po, po, e kam parë me rita dhe nuk është më rëndë si vendi, ashtë gërmija, ashtë uh -huh. sheshi i qytetit, ashtë teatri, Njërësit ashtë njëzit për kërkojnë mundësi për për të pak. në rëndësi është që të mos ketë grumbullime në masë të madhe të njerës dhe të mos ketë kontakt ofert. Pse grumbullime? Sepse uh -huh. sa më shumë njerës potencialisht ka mundësi që më shumë njerës të qëllojnë të infektuar. Mos harrojmë të këthejmi të, uh -huh. të filimi. Kjo së mund të kaloj kuj infekcion, fakt, mund të kalojt e shumisë e personave me simptomet të leta ose dhe të pahetushme, si në fazën dhe dhe sa fillojnë të të paracitën shenjat, askush nuk e din kush e ka infekcionin. Absolut. Dhe prandaj, sa më shumë njerëz, sa më shumë kontakte me njerëz, mundësia me e letë për të infektuar nga dikush që që lënë infektuar.